Macedonia veriut nisi negociatat aderuese me BE-n më 19 korik 2022 dhe për momentin në vazhdesi për është skriningu dy palësh që realizohet me sukses dhe duhet të përfundoj deri në fund të vitit. Që të nisë faza e dytë e negociatave aderuese, kusht janë ndryshimet kushtetuese dhe pa dyshim për progresin e reformat. Si pas burimeve të BE-s, kjo obligim del nga bisedimet dy palësh e Macedonia veriut Bulgari për futjen e bulgarëve në kushtetut. Bëhet fjalë për zgjedhje sovrane të vendit, kurse sipas shembujve të drejtanishme Maqedonia e Veriut ka një dosje të fuqishme lidhur me marrëdhënien ndëretnike. Sipas burimeve të BE-s, mbetet të shihet nëse do të arrihet konsensusi për sigurimin e shumicës së nevojshme prej 2/3 në kuvent për ndryshimet kushtetuese, kurse momenti kritik do të jetë përfundimi i skriningut në fund të vitit. Nëse kjo nuk ndodh, procesi do të ndërpritet, paralajmërojnë nga BE-ja. Marrëdhënie ndërfinësore janë pjesa kyçe negociatave aderuese dhe në këtë kontest, pritet zbatimi i marrëveshjes dy palësh si marrëveshja e prespës dhe traktati i miqësisë me Bullgarinë me vullnet të mirë nga të gjitha palët, thonë nga BE-ja, duke shtuar se Brukseli nuk dëshiron të importojë konteste.